Në urgjencën e spitalit Hygeja vijon puna me kapacitet të plot për të trajtuar të gjithë problemet shëndetësore. Në një intervistë për ABC News, doktor Dritan Dushaj, koordinator i urgjencës Hygeja, tregon se pavarësisht kushteve të vështira si pasojë e pandemisë COVID-19, shërbimi për qytetarët nuk është ndalur asnjë moment. Pavarësisht periudhës pandemisë, pavarësisht periudhës COVID, patologjitë e tjera vazhdojnë. Urgjenca është 24 orë që funksionon me gjithë specialitetet. Ka urgjenca kardiake, ka trauma, ka urgjenca neurologjike, ka urgjenca të smundjes interne. Por jemi përshtatur duke parë rrethanat edhe kohën që jetojmë, duke u përpjekur që të minimizojmë riskun e ekspozimit spitalit, meqense urgjenca është porta hyrëse. Përsa i përket situatës së pandemisë, doktor Dushaj sqaron se në këtë urgjencë janë zbatuar të gjithë masat për të minimizuar riskët e infektimit, duke nisur që nga dhoma izolimit për ata persona të dyshuar me COVID-19, por edhe duke garantuar të gjithë kushtet higjienike. Sigurisht që ka një fluks të rritur të punës. Njerëzit kërkojnë cilësinë, kërkojnë shërbimin, kërkojnë sigurinë, duke pasur parasysh që edhe sistemi publik ose komplet sistemi shëndetësor është i ngarkuar, ka një fluks të shtuar të punës, qoftë në pacientët që paraqiten në urgjencë, qoftë pacientët ambulator, qoftë në lëvizjet e ambulancës, edhe në kërkesat për shërbim për transport smurësh me ambulancë. Një apel për të gjithë qytetarët në këtë kohë mbetet vetëm kujdesi dhe sinqeriteti me bluzat e bardha, përsa i përket simptomave të cilat ata kanë. Vetëm kërkojmë që njerëzit të jenë të sinqert në përgjigjet e pyetjeve që i bëjmë për triazhin. Sigurisht që shërbimi do ofrohet, jemi këtu për të ofruar shërbimin edhe shërbimi do jetë, por vetëm duam transparencën në feedbackun e diagnozës që edhe ne na lecojnë.